Misioni diplomatik Paqe e Zhvillim ka organizuar një ceremoni për të nderuar me titujt misionar paqeje dhe këshilltar nderi personalitetet të biznesit dhe administratës publike franceze. Guvernatori i misionit, Shef Kihysa, tregon për publikun shqiptar se çfarë përfaqësojnë këta individ. Biznesmenët e Francës përgjithsisht janë biznesmenë të fushës publike, bamirës, filantrop dhe me zemër të madhe, me dëshirën për të zhvilluar projekte humanitare për paqe dhe prosperitet në Ballkan. Kryetari i kësaj organizate ndërkombëtare thotë se kjo veprimtari do të kontribuojë në forcimin e marrëdhënies mes dy vendeve. Mendoj se është hapi i parë një ure të madhe midis Shqipërisë dhe Francës, sepse janë djem me sa i kam vure shumë dashamirës për Shqipërinë, Ballkanin përgjithësi dhe të edukuar me frymën e humanitetit. Një prej biznesmenëve tha se këto ditë po merrej me dërgimin e ndihmave humanitare në ndihmë të popullit të Ukrainës. Hysa bëri me dije se titujt e nderit që jepen për diplomate e biznesmen janë ekskluziv të këtij misioni diplomatik dhe ato shpërndahen prej 70 vitesh, që kur ai u themelua nga presidenti i 34 i Shteteve të Bashkuara, Dwight Eisenhower.